Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualitetit. Do të ndalemi për të folur pak për situatën politike në Kosovë, në Serbi, por mbi të gjitha për të folur pak për Ballkanin, sepse duket se tashmë po flitet më tepër për tensione sesa për një marrëveshje apo për një draft që duhet në fakt të ishte përmbyllur midis Kosovës dhe Serbisë. Një lajm i dy ditëve më parë është që Serbia më në fund ka pranuar targat e Kosovës, është një sinjal i mirë, është një sinjal që po fillon të lëviz diçka, apo jemi po prap në vënd numëro dhe thjesht kemi politik, shumë politik le themi dhe populizëm. Me mua në një lidhje Skype nga Prishtina, zoti Naser Rugova, mirë se vjen. Mirë se ju gjej, falënderit për ftesën. Kënaqësi që të kemi. Në fakt duket sikur tashmë retorika po shkon drejt tensioneve në Ballkan. A do të ndodhin tensione në Ballkan, si e shihni? Nga këndvështrimi im, po edhe nga analiza e ndodhive të fundit, çfarë ka ndodhur këto ditëve të fundit veçanërisht në Beograd, pastaj edhe levizjet politike dhe deklaratat të jetashtra të prezidentit të Republika Srpska në Bosnjë, Dodik, një ultranacionalist që ka lidhje direkte me Kremlinin, fletë për një situatë jo të lehtë dhe si pas meje të komplikuar në trekëndshin Beograd, Banja Luka, Sarajevo, Mosk, që pa diskutim ka impact edhe për situatën dhe tensionet në Kosovë. Ditëve të fundit po shihet një aktivitet dhe një retorik tejet nacionaliste, jo vetëm populiste, sepse populist është termi but, po një retorik nacionaliste e dëgjuar nga Vučić, Brnabić, Dodik dhe vartësit e tyre. Në këtë kontekst, ishte një konferencë për media e Kryeministrit të Republikës e Kosovës dhe Ministrit Brendshëm, të cilët alarmuan, sepse një dalje e tillë para medjave për mua është alarm, se Serbia po rigrupon ushtrin, gjendarmarin dhe njësitet e tjera ushtarake në kufirin me Serbinë. Ato të dhëna që i dha kryeministri vendit me ministrin e mbrëmshëm, pashmangshëm ata kanë informata, kanë mekanizmat e strukturës së sigurisë dhe të inteligjencës, por ata njëkohësisht përmendën edhe shërbimet inteligjente të vendeve aleate, sipas meje kjo përbën një shqetësim jo vetëm për raportet Kosovë-Serbia, po Prishtinë zyrtare, Beogradë zyrtare, sepse kjo situatë mund të provokojë tensione pa imagjinueshme ku pashmangshëm do të involvojë jo vetëm Kosova, Serbia, por edhe Bosnia, Shqipëria, Mali i Zi dhe Maqedonia Veriore. Në këtë kontekst nuk kam parë reagime të prera apo edhe deklarata koncize nga shtetet anëtare të Kuintit, në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo edhe nga NATO dhe vetë sekretari përgjithshëm Stoltenberg. Në këtë kuptim, kjo konferencë për media e kryeministrit Kosovës dhe ministrit mbrëmshëm disi ngeli në mjegull të ndodhive në Beograd, të protestave të opozitës atje, të tensioneve jo të vogla, brenda për brenda spektrit politik dhe institucional në Serbi, të tensioneve jo të vogla mes përfaqësuesit të Bashkisë Ndërkombëtare atje Schmidt dhe Dodik, të cilët edhe kërcnuan njëri tjetrin me arrestim, dhe ndodhi edhe një hap mbase kozmetik, nëse mund ta quajmë, njohja e targave të automjeteve të Republikës së Kosovës nga ana e Serbisë. E gjithë kjo flet për një multikompleksitet të situatës, për disa deklarata rutin nga zëdhënësit e Bashkimit Evropian sa i takon normalizimit marrëdhënieve Kosovë-Serbi dhe vazhdimit të dialogut dhe zbatimit të marrëveshjes bazë të 27 shkurtit dhe aneksit të 18 marsit në orë, prandaj e gjithë kjo, si pas meje, flet o për levizje të jetë rrezikshme në Ballkan, që do të iniciohen sigurisht nga Serbia dhe Rusia, o ona tjetër, SBA-t dhe Bashkimi Evropian duhet të ndërmorrin hapa emergjent në shtensionimin e situatës
dhe në bërjen presion të të dyja poleve për jetësimin e marveshje së Bruxellit Zoti për normalizimin e marveshje. Zotë Rugova, nëse Serbia nuk pranon të hy në NATO dhe të jetë pjesë e BE-s, atëherë tensionet nga do të vinë? Do të vinë nga Rusia apo do të kemi një ndikim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Sepse është e kuptueshme që Vučić është në një presion, ashtu siç është edhe Albin Kurti në presion, sepse këtu po bëhet fjalë për gjeopolitik, nuk po bëhet fjalë se po i dhimbse dikujt Kosova, për hir të së vërtetës, tani sepse diplomacia kostot i ka tek populli dhe ne po shohim një Ukrainë të përgjysmuar, po shohim një lindje të mesme ku palestinezët po shfarosen dhe aty thuhet dhe një Netanyahu që thotë unë do të vazhdoj, do të vras Hamasin. Por po vriten njerëz të pafajshëm. Tani nëse ndodh kjo në Ballkan, kjo do ketë kosto ke popujt tan. Shumë bukur e keni artikuluar këtë pyetje. Shqetësimi duhet të jetë, truhet paqja e brezhit dhe stabiliteti i rajonit. Edhe njëherë po e nënvizoj. Po filloi një konflikt i tillë siç ndodhi me 24 shtator këtij viti. Nuk bëhet më fjalë për konflikt Kosovë-Sërbi, ju lutëm, bëhet fjallë për konflikt shqiptar me sërb, pashmangshëm, s'ka rëndësi kush është në pushtet në Tiron, Shqipëria involvohet në një konflikt të përmosave rajonore. Jo, vetëm kaq, involvohet Malizi, Bosnjë-Hercegovina. Po, tani do dalë edhe aty. Retorika e dodik dhe varzve të ti, pastaj pjesmarja e tyre në atë notën triumfale elektorale në Beograd të Vučić, pjesëmarrja e krye parlamentarit të Republikës Malitzi, Mandić atje, ministri i punëve të mbrëmshme i Bosnjës Nešić nga ana e komunitetit sërb atje, fletë për një tubim të krereve të botës sërbe. Edhe duhet të themi haptaz, duhet t'ja u themi edhe opinionit mbrëmshëm dhe atit jashtëm. Shqiptarët nuk janë destabilizus, nuk janë faktor destabiliteti në Balkan. Gjithëherë kemi zhvillu lufta mbrojtëse dhe kemi afirmuar dhe promovuar paqen dhe stabilitetin. Rreziku vjen nga Beogradi të shtyrë nga Moska. Dhe, kur Vučić dhe Brnabić deklarojnë që faleminderit shërbimeve sekrete ruse që na paralajmruan për gjoja tendencën e një vendit madh evropian që ta përmbys nga pushteti SNS-n dhe Vučić, kjo flet shumë dhe është një mesazh në radhë por drejtuar SBO-ve dhe BE-s dhe NATO-s, se bashkëpunimi dhe marrëdhëniet mes Vučić, Kremlinit, apo direkt me Putin, dhe shërbimet sekrete FSB-ja dhe BIA sërbe janë në koordinim të plot dhe nga investigimet dhe hetimet që i ka bërë shteti Kosovës indimuar dhe nga aleatet, del që sulmi 24 shtatorit është bërë nga elemente radikale sërbe që ndodhen mrena BIA-s, kryesuar nga i shefi BIA-s Vulin, një prorus dhe ultranacionalist, por ka dhe dëshmi që edhe kisha ortodoksë sërbe ka morë pjesë në organizim dhe logistik të këti agresionit terrorist dhe diverzan nda integritetit dhe sovranitetit qytetit Kosovës. Prandaj, të gjitha këto isha me shqetësim dhe unë uroj dhe besoj që Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe Bashkimi Evropian, sepse mos të harrojmë, ka një përqarje të madhe dhe një mos artikulim të qëndrimeve në BE. BE-ja nuk është këto e bëjnë edhe të dukshme dhe në deklaratet e tyre, në fakt BE-ja nuk ka ditur as ta fshe bukur diplomaci. Në fakt kjo është e dukshme. Kemi një Gjermani e cila ka folur hapur për zgjedhjet në Serbi, kemi dhe disa vende të tjera të Bashkimit Evropian me një fuqi shumë të madhe, të cilat kanë dashur të jenë më pak neutrale, sepse këto janë interesat e diplomacisë së tyre. Në fakt do doja pak të ndalesh atë tek një analizë, po e lexoja në lidhje me atë çka parlajmëruar Bugovskin për Prishtinën, Sarajevën dhe Podgoricën. Serbia do të përpiqet të zgjeroj qëllimet e saj hemoragjiste, thot, duke dominuar apo destabilizuar qeverit fqinje në Sarajevë, në Prishtinë dhe në Podgoricë.
Pra, kjo është një Janos Bugajski është njës jash zakonshën i rrëthonove politike, etnike, teritoriale dhe i geopolitikës Balkanit për më shumë se tre dekada. Dhe e kom lexuar këtë analizë të zotit Bugajski dhe pajtoj 100% me të. Sepse, tani Rusia, krahas një konflikti të përmosave të mërshme në lindjen e mesme, luftës në Ukrainë që e filloj vetë Rusia, po tenton që ta shpërqendroj dhe mendjen dhe do e mos ta prodhoj një konflikt të ri në Balkan, në zemër të Evropës, ta sfidoj bashkimin Evropian dhe NATO-n, por gjithashtu ta sfidoj edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe politiken amerikane. Dhe mos të harroj, moja e Ljubotenit dhe moja e Karadakut, që janë bjeshk mes kufirit Maqedoni dhe Kosovë-Sërbi, e determinon ku janë trupat e NATO-s pra, dhe këforin Kosovë, e mbikëqyr komplet koridorin 8, që është Hekurudha, Beograd, Preshev, qytet shqiptar, Kumanov, qytet shqiptar, Maqedoni, Shkup, qytet me një përqindjet modhët shqiptarve që lidhët me portin e Selanikut. Prandaj, po flasim si që potencuat edhe ju për një geopolitik, dhe via e kuqe ndikimit rus, dhe via e kaltër të ndikimit Amerikan, takohen kryesisht në kufirin Kosovë-Sërbi. Nëse situata në Ukrainë, sepse duke qënë se duket sikur po pritet se çfarë mund të ndodhë me situatën në Ukrainë dhe se çfarë mund të ndodhë me lindjen e mesme, a do të luhet karta tjetër e Ballkanit, se duket një Rusi është e vendosur që të mos heq dorë nga Ukraina, një president tashmë i cili hera-herazi duket si një kukull e fuqive perëndimore, me një komb tashmë të hikur, të shkatruar, le të themi, me ata qytetarë të cilët të dhimbsen sepse në fund të ditës janë njerëz të pafajshëm. Dhe si e shini, do të luhet karta e Ballkanit më vonë, sipas mendimit tuaj dhe një tjetër aludim, kjo më vjen duke lexuar. A mund të përpiqet të krijohet një grushteti në Serbi, të vijë një opozitë pro-perëndimore apo do ishte thuaj dhe një shkëputje përfundimtare e Serbisë nga Moska, apo do ishte pothuajse pamundur i ka vënë Moska rrënjët thellë aty, ndoshta janë edhe në elementet e opozitës? Moska është prezente në çdo institucion politik, siguris, po edhe institucionet tjera në Serbi. Moska është prezent edhe në një farë forme udhëheq me politiken zyrtare të Republika Srpska të ashtu quajtur. Dhe tre, mos të harroj që kryetari i kuvendit të Republikës së Malit Zi është eksponent i Moskës dhe është prorus. Prandaj, situata në Ukrainë e sfidoj jo vetëm Evropën dhe Bashkimin Evropian, është duke e sfiduar edhe NATO-n dhe është duke e sfiduar edhe sigurinë në Bashkimin Evropian. Shifet haptazi nga deklaratat e zëdhënësës së Putinit, Zaharova, deklarimet e zyrtarëve rus, shefit diplomacis Lavrov, ata po bëjnë çmos që ta ndezin një shkëndij konfliktin në Ballkan. Vetëm në këtë mënyrë ata do të çeronin hesapet me dur të lira me Ukrainën dhe popullin kombin e Ukrainës. Mos të harroj, ai konflikt mund të eskaloj shumë lehtë në vendet baltike dhe në Poloni. Dhe fatkeqësisht kemi një shtet me tradit dhe një kombi madh në BE, si që është Hungaria dhe kryeministri Hungarisë, të cilët haptazi po bëjnë partneritete me Vučić dhe me Kremlinin. Dua dhe jo vetëm kaq, po mbështetem fuqishëm edhe nga Kina. Nuk duhet të harrojmë një tjetër superfuqi botërore, e cila trëmbet Amerikën. Në tendencën e disa vendeve partnerës, aleat strategjik të Kosovës, që të hiqeshin mosat e padrejta të vëna nga BE-ja shtetit Kosovës, një nga vendet kryesore që e ka penguar heqjen e mosave ndaj Kosovës ka qenë Hungaria. Para mendoni një popull dhe vend me që me sheku i shqiptarët nga Skënderbeve Janosh Hunjadi kultivoj miqësit mirë. Një shtet që e ka njohur Kosovën në ditët e para pas çfolljes së pavarësisë. Dhe këtu shihet ndikimi i madh i Kremlinit dhe
të Mosk, Budapest, Beograd, fatkeqësisht Orban është me kingusht edhe, edhe me Dodik, me ultranacionalistin Dodik. Dhe këtu shifet haptazi, më nuk kemi çka të fshehim. Dhe këtë e deklaruan edhe zyrtarët të Kosovës. Thjesht Hungaria tani po e mbon anën e Serbisë, kur e mbon anën e Serbisë, e mbon anën e Rusisë, dhe ka relatat ngushta edhe me Kinën. Si e shini deklaratën, ishin 7 pikat e kurtit dhe së fundmi ka folur edhe për një draft që mund ta propozonte Kosova. Tani le të flasim hapur, a do të pranonte një geopolitik që ti propozonte Kosova një draft, bashkëse përgjigjja e Bashkimit Evropian ishte shumë diplomatike dhe në një farë mënyrë edhe ironike, ju keni pasur kohë 10 vjet për ta bërë, pse e sillni tani? Si ju apo është thjesht retorik, diplomaci, lajme për popullatën? Tani ka populizëm, ka retorik, ka gardë elektorale për opinionin e mbrendshëm elektoral në Kosovë, si duket vitin tjetër do të ketë zgjedhje në Kosovë. Po, në fakt është diskutuar kjo pjesë, po. Një nga gabimet e kryeministrit Kurti si udhëheqës me procesin e dialogut është mu ky draft statut. Është dashur. Është dashur të bëjë para Ukrainës, kam përshtypjen. Nëse do të bëjë para Ukrainës, sepse tashmë duket si diçka e paralizueshme. Edhe tani, është dashur ta dërgojë një draft statut të hartuar nga Republika e Kosovës, para takimit me Scholz, Macron dhe Meloni. Para takimit të 26 shtatorit, ashtu siç ju ka thënë, jemi gatshëm e atë në nënshkruajmë të gjitha, është dashur t'ja u hedhë draft në tavolinë dhe t'ju thotë, ky është drafti zyrtar për statutin e asociacionit nga shteti i Kosovës, take it or leave it. Unë jam kryeministër i vendit dhe në kuadër të kornizës kushtetuese, unë e shoh kështu formimin e një asociacionit mençëm. Dhe tani kjo loj ping-pongu mes Lajça Kurti dhe Stano apo Bislimi e tjera, apo nga njëra dhe ndërhyrja kryeministrit Roma, për këtë çështje, sepse deshte është kryeministri i Shqipërisë dhe nuk mund të rri duke veshruar si spektator. Askush nuk e ka besuar se Rama do të bënte një draft. Kjo ishte thjesht një loj politike apo diplomatike si shashka, le të themi, për sytë e publikut, po për ata që shohin më thellë, ne e dim shumë mirë që Rama nuk është një strateg i Bashkimit Evropian që të arritë të krijojë një draft të tillë. Megjithatë, zgjedhjet në Amerikë, edhe pse Amerika e ka treguar se politikën e jashtme e ka në një vijë që vazhdon, nuk ka rëndësi se kush e merr pushtetin dhe kush fiton. Në Amerikë ata janë të qartë në diplomacinë e tyre. Do të ndikojnë disi, sipas mendimit tuaj? Tani, duke analizuar deklarimet dhe mediat e rajonit, sepse unë i përcjell gjitha mediat e rajonit, Vučić dhe Serbia kalkulojnë shumë në zgjedhjet për Parlamentin Evropian dhe kush do ta ketë mazhoroncën në krijimin e mekanizmave dhe udhëheqjen me dikasteret e rëndësishme të institucioneve të BE-s. Gjithashtu ai po e lun lojën e taktikës së prolongimit, do të thotë, që mos bëj hapa drejt implementimit marrëveshjes Brukselit, sepse kalkulon eventualisht në zgjedhjet prezidenciale dhe për Kongres dhe Senat në SBA, kalkulon në ardhjen e mbase një politike në administratën e re amerikane që do të kishte më tepër mirë kuptim për Serbinë. Nuk dua të shohem në emra sepse e kem fjalën për një emër të përvetshëm që është aktual edhe në Shqipëri edhe në Serbi, më pak në Kosovë. Prandaj Vučić është duke kalkuluar shumë që ta prolongoj zbatimin e marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit Torit deri në fund të vitit 2024. Uroj që Kurti të mos bie prej e këtij prolongimi, por të insistoj në implementimin e kësaj marrëveshjes dhe unë dua të besoj që udhëheqja shtetërore dhe politike e Kosovës duhet të jenë aq inteligjent dhe të matur që t'i kryejnë detyrat konform zbatimit të marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Torit, para fillimit të zgjedhjeve për Parlamentin Evropian, sepse mos harroni, kryesimin e BE-s nga 1 qershori e merr Hungaria, që fatkeqësisht edhe pse popull dhe shtet mik,
aktualisht politika hungareze është tepër në disfavor sa i takon Kosovës dhe procesit negociator mes Kosovës dhe Serbisë. Sigurisht që këto do të kenë impact të jashtëzakonshëm dhe unë duhet besoj që udhëheqësit politik dhe institucional në Kosovë duhet mendojnë shumë në këtë drejtim dhe duhet bëjnë hapa që vërtet ta kryejnë detyrën si shtet dhe si përfaqësues shtetëror. Zotë Rugova, unë të falenderoj shumë që ndam së bashku këtë hapësirë aktualiteti dhe folëm jo vetëm për Kosovën dhe Serbim, por sigurisht duke e lidhur dhe me geopolitikën e madhe. Le të shpresojmë që të kemi një diplomaci të zgjuar të paktën të mbrojnë qytetarët dhe jetën e tyre e më pas çështjet e tjera sigurisht janë interesa ekonomik, financiar, territorial, që në kohë të kove i kanë darë dhe i kanë përçarë vendet. Ju falënderit për ftesën, ishte kënaqësi. Kënaqësi që ju kisha. Miq të dashur, kësaj hapësire i erdhi fundi, unë ju lë takimin e radhës nesër. Deri atëherë, miru takofshim.